Në episodin e sotëm të nderuar miq, do të trajtojmë temën aftësia e kufizuar dhe dinjiteti social, por unë juftoj të jeni me ne, sepse me të ftuarin në studio njohësin e çështjeve sociale dhe politikave përfshirëse zotri Vebi Mujkun, do të flasim edhe për sfidat, mundësitë dhe rëndësinë e respektimit të dinjitetit për çdo individ gjithashtu. Tani pa humbur kohë, do t'i uroj mirëseardhje të ftuarit tim dhe gjithsesi se do të përpiqemi të japim informacion edhe të japim këshilla sa i përket ruajtjes së dinjitetit të njeriut në përgjithësi. Zotri Mujko, faleminderit për kohën dhe mirë se erdhët në emisionin për një botë më të mirë. Faleminderit shumë edhe për ftesën, edhe është kënaqësi edhe privilegj për mua të jem me juve dhe ta diskutojmë një temë jashtëzakonisht të rëndësishme për shoqërinë tonë. Për fillim, a mund që shkurtimisht të na tregoni pak për përvojën dhe punën tuaj në fushën e çështjeve sociale? Po, unë kam pas fatin që të punoj edhe para luftës në aspektin social. Me thekst veçantë një punë përkushtim shumë i madh ka qenë në strehimin e personave të ikur nga zonat e luftës në Prishtinë. Kam qenë kryetari i Këshillit Emergjent për disa vite dhe të gjithë personat e zhvendosur nga zonat e luftës, qoftë nga rrafshi i Drenisës ose Dugallgjinit apo zonave tjera që kanë ardhur në lagjen e Msher, në lagjen Kalabria aty ku jetoj, i kemi strehu dhe kemi siguru ushqime, veçmbathje dhe gjithçka që ka pas nevojë deri në fillim të luftës. Kjo ka vazhduar edhe gjatë procesit, gjatë luftës, sepse gjatë gjithë luftës kemi qëndruar në Kosovë dhe kemi ofruar shërbime dhe të njëjtin shërbim ose të njëjtin aktivitet kanë vazhduar menjëherë edhe pas luftës. Duke filluar me organizatat e huaja, me theks veçantë me fillimisht me organizatën Care International, një organizatë amerikane në projekte psikosociale, ku për 2 vite kemi punu me punëtor social, me arsimtar, me mësimdhënës të ndryshëm në trajtimin e stresit dhe traumës dhe ofrimin e shërbimeve sociale për gjitha kategoritë. Kjo ishte diçka e re për neve, për shkak se ne një popullatë dalur nga lufta, për 10 vjet të shkëputur nga sistemi i mbrojtjes sociale në përgjithësi, ashtu siç e dim gjithë çu ka qenë Kosova nën okupimin serb, dhe ne kishim nevojë që të fillojmë gjithçka nga fillimi. Po fal faktorin ndërkombëtar, organizatave të huaja dhe disa profesionistëve, edhe pse ishim pak të mbetur në sistem, ne filluam të zhvillojmë sistemin e mbrojtjes sociale, të themelojmë institucionet tona, të themelojmë qendrat për punë sociale, të themelojmë organizata jo qeveritare të ndryshme të cilat ofrojnë shërbime për të gjitha kategoritë sociale dhe kështu kemi vazhduar. Dhe aktiviteti jam nuk është ndërprer për asnjë moment, duke punuar në projekte psikosociale, në shërbime sociale deri më sot. Për 10 vite kam qenë edhe drejtori i qendrës për punë sociale në Prishtinë, ku jam ballafaqur me një numër shumë të madh të rasteve të natyrave të ndryshme, ku kemi ofruar shërbime, jam shumë i kënaqur me punën, dhe aktivitetin të cilën kemi zhvilluar aty, dhe më pas kam vazhduar edhe me organizata ndryshme të shoqërisë civile. Mirë po, në vazhdimsi, puna ime ka qenë e fokusuar me organizata ndërkombëtare dhe vendore, duke ndihmuar të gjitha organizatave, institucioneve të ngrisin kapacitetet, të zhvillojnë udhëzime administrative, legjislacion, sistemin e bazës dhënave, derisa gjithë aktivitetin tim e kam përmbyll edhe me disa punime shkencore dhe në fund edhe me një libër, ku është një libër i parë, i cili është në gjuhën shqipe dhe tash po përdoret edhe në universitete dhe kolegje të ndryshme për punën sociale në praktikë në qendra për punë sociale. Sepse unë konsideroj që qendra për punë sociale është një prej institucioneve bazike të një shteti ku ofrohen shërbime sociale për individ dhe për familjen. Në të përgjithshmen, si e konceptoni juve dinjitetin social dhe pse është i rëndësishëm kjo për shoqërinë? Sepse që është i rëndësishëm kjo s'do në koment, por sipas përvojës suaj edhe normalisht që keni sjell një libër shkencor, cilat janë rezultatet, pse domethënë është i rëndësishëm ruajtja e dinjitetit social të njerëzve në përgjithësi. Mu më vje keq kur shpesh flasim për dinjitetin social dhe kur bëjmë një veprim.
ose bëjmë një të arritur, e konsiderojmë një të arritur, ose që kemi bërë diçka si privilegj për një person i cili është në gjendje të nevojës sociale. Jo, ne duhet ta kemi parasysh që e drejtë universale është secilit person, pa marrë parasysh aftësisë, gjinisë, racës, nacionalitetit, ti ofrohet një dignitet social ai i cili i takon. Kem konventa ndërkombëtare, kem legjislacion vendor, shumë të mirë zhvilluar, dhe gjithë këtë legjislacion dhe këto konventa ne jemi të obliguar që t'i respektojmë. Po pa marrë parasysh se ajo që ka shkruhet e zeza në të bardhë në ligj, ne duhet të jemi vetë me shpirt social, me shpirt human që t'i kryjmë gjitha këto punë. Unë e kam thënë edhe shumë herë vazhdoj ta përsëris vetveten që puna sociale nuk është profesion. Puna sociale është mision. Nëse dëshiron, nëse e don si punë, mund ta krysh, pa marrë parasysh përgatitjen shkollore ose çka sa ke lexuar ose ke shkruar ose ke punu, është shumë e rëndësishme që ti ta dush një profesion dhe atëherë je në gjendje që të ofrosh shumë shërbime për gjithë personat. Dhe sa herë që dëshiron të ofrosh një shërbim, e ke parasysh aftësinë e një personit. Jo të gjithë jemi të barabartë. Jo të gjithë mund të ofrojmë shërbime, jo të gjithë kemi nevojë për shërbime. Prandaj ata të cilët kanë mundësi që të ofrojnë shërbime duhet ta gëzojnë këtë drejtë të dhuruar që të kenë mundësi që të ofrojnë një dignitet social. Tash ne si shoqëri po përballemi me disa fusha ose me disa sfera ku po i shkelet digniteti social. Qoftë persona me aftësi të kufizuara, pa marrë parasysh llojit, qoftë prindërve vetushqyes, me theks veçantë nënave vetushqyese, qoftë fëmijët të cilët janë shpesh të pambrojtur, të pasiguruar dhe janë në një gjendje ku bullizohen dhe dhunohen në forma të ndryshme, qoftë personave të moshuar, të cilët nuk mund ta gjejnë një jetë të dinjitetshme sociale, qoftë për strehim, për ushqim, apo për një përkujdesje, ne i kemi si shoqëri obligim që me gjitha këto raste të merremi. Ndoshta neve na mungon edhe një analizë shumë e thukë me pasë pse po ndodhin gjithë këto fenomene sociale. Dhe këto fenomene sociale ndoshta është edhe një lloj zbrasësie edukimit, sepse kemi pas problem 10 vite, nuk kemi pas sistem fare, pastaj nuk kemi investuar mjaftueshëm, nuk kemi të përkushtuar mjaftueshëm të investojmë në arsim. Mendoj që sistemi arsimor është baza e të gjitha zhvillimeve shoqërore, jo vetëm në fushën e mbrojtjes sociale, po edhe në shëndetësi, edhe në ndërtimtari, edhe në infrastrukturë, edhe në trafik, edhe në gjitha porët e jetës, sepse kur e ki një arsim të zhvilluar, një arsim profesional, e ki edhe një shtresë të njerëzve të ngritur, të cilët janë të edukuar që të ofrojnë shërbime për të gjithë personat në nevojë. Kjo neve na nevojitet është një sfidë e radhës me cilën ne duhet të përballemi dhe ndoshta të fillojmë reformat nga e para, me theks veçantë në sistemin e mbrojtjes, në sistemin e arsimit, pastaj të vazhdojmë në sistemin e mbrojtjes sociale. Dhe dikush thotë pse po e përmend në vazhdimsi mbrojtjen sociale? Është shumë e rëndësishme të përmendet sepse një person i cili nuk e ka një qetësi shpirtërore, familjare, brenda familjes, ai nuk është në gjendje që ta kryejë një punë cila do të qoftë ajo në komunitet ose në vendin e punës ose në shoqëri. Pra ne duhet ta stabilizojmë familjen dhe familja shëndosh, atëherë e kemi edhe shoqërinë e shëndosh. Këto është një sfidë e cila mendoj që po i mungon Kosovës dhe nuk ka ndonjë përkushtim që të fillohet me këto reforma. Sado që shumë herë flitet se do të fillojmë reformat, mirë po ato duhet të jenë të planifikuara. Ne e dimë që asnjë reformë e mirëfillt nuk mund të kryhet para 5 ose 7 viteve, sepse merr kohë. Kemi gjenerata të tëra, kemi mentalitet të ndryshëm, kemi edhe pranim të informatave të ndryshëm. Jo të gjithë njerëzit janë në gjendje që të pranojnë reformat edhe ndryshimet. Mirë po ne duhet të fillojmë një ditë dhe ajo ditë nuk e di se kur do të vjen, po shpresoj që të jetë sa më e afërt. Po, kur përmendet pak a shumë atë zinxhirin, domethënë ndërtues të një politike të mirëfillt sociale. Na thuani ju lutem se Kosova, a ka politika të ndërtuara për këtë fushë, apo ndoshta se jemi shtet i ndërtuar së vonmi,
dhe financiarisht mbasi jemi më të dobët këtu, a mund na jepni një sqarim pse po qalojmë? Sepse në biseda e sipër, domethënë gjithmonë thuhet janë strategjitë, kemi punuar në filan programin e andej këtej, por në realitet neve po shohim një domethënë gjendje shoqërore jo të kënaqshme. Në përgjithësi flasim. Po, është shumë e rëndësishme kjo temë të trajtohet edhe për publikun edhe për të gjithë profesionistët. Nuk mund të themi se jemi shtet i ri pas 26 viteve. Unë mendoj se mbas 26 viteve kemi pas shtetet e Evropës të cilat komplet janë rindërtu, e kanë kryer gjitha reformat, sepse 26 vite është një periudhë gjatë. Mirë, po kur kthehemi te politikat sociale, ne fillimisht kemi investuar edhe falë faktorit ndërkombëtar edhe profesionistëve vendor në sistemin e politikave sociale, në ndërtimin e Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale për të përgatitur persona adekuat që të zhvillojnë politika adekuate të përshtatshme për të gjithë qytetarët. Dhe për 20 vite ka pas investime relativisht të mëdha, jo që është bërë diçka shumë e madhe, po ka pas investime. Mirë, po ne erdhëm në një situatë të papritur kur një ministri e punës dhe mirëqenies sociale si përgjegjëse për hartimin dhe zhvillimin e politikave sociale u shpërbën në Kosovë. Dhe kjo ndodhi një shkputje shumë e madhe ku shërbimet u ndanë. Për shembull, shërbimi i skemës së ndihmës sociale dhe shërbimet për personat me aftësi të kufizuar mbeten nën Ministrinë e Financave, Punës dhe Transfereve, diçka shumë e palogjikshme, që të shihen shërbimet si pagesa, sepse shteti i ka pa këto shërbime si pagesa e jo si shërbime. Pjesa tjetër e shërbimeve sociale, strehimi, adoptimi, fëmijë që rrugë, dhuna në familje, trafikimi të moshuarit, kalun në Ministrinë e Drejtësisë. Prap kjo është një absurditet në vete, sepse shërbimet sociale profesionale nuk mund të binë nën patronatën e Ministrisë së Drejtësisë, nuk ka asnjë vend botës, asnjë shembull nuk e kem. Dhe është bërë një shpërndarje. Përderisa qendrat për punë sociale kaluan ose mbetën aty ku ishin si institucion, mirë po mbikëqyrja kaloi në përgjegjësi të komunave. Nga janari i vitit 2009 ndodhi një lloj decentralizimi bazuar në planin atisarit dhe komunat i morën në përgjegjësi menaxhimin dhe mbikëqyrjen e qendrave për punë sociale. Unë e konsideroj që kjo është një lloj dështimi, për shkak që në zgjedhje lokale, të cilat janë të shpeshta në Kosovë, kemi ndryshim të pozicioneve të drejtorave përkatës për mirëqenie sociale, të cilët vinë pas një përgatitje profesionale dhe vazhdojnë menaxhimin. Komunat i kanë përgjegjësitë e veta në zbatimin e gjithë legjislacionit të zhvilluar nga niveli qendror. Dhe ndodh kjo jo as pak. Kjo nuk është duke ndodhur sepse qendrat për punë sociale sot janë shumë të varfëra, si me staf profesional, si me në aspektin logjistik, si në aspektin e trajtimit të rasteve të ndryshme, të cilat i kanë përgjegjësi. Janë mbi 70 lloje të klientëve të cilët janë përgjegjësi e nivelit lokal. Dhe tash çka ndodh? Niveli qendror dhe niveli lokal e shikojnë njëri tjetrin një lloj armiqësie, sepse niveli qendror i merr disa ligje, i shkruan disa ligje, shumica janë të përkthyme nga vendet e tjera dhe ato ligje nuk janë të zbatueshme për nivelin lokal, sepse as nuk kanë fuqi financiare të mjaftueshme, sepse sot ende nuk kemi një grant specifik për shërbime sociale, as nuk kemi staf të mjaftueshëm në proporcion me standardet dhe procedurat e veprimit, sepse kemi edhe standardet që sa raste mund t'i trajtojë një punëtor social, ka pastaj shumë kategori të cilat janë përgjegjësi që fare nuk trajtohen. Nëse marrëm veç rastet e personave me aftësi të kufizuara, sot në institucionet lokale, po dhe qendrore, ato konsiderohen vetëm si pagesa, trajtohen vetëm disa raste ku njerëzit aplikojnë për një ndihmë ose për një skemë e cila është e parapame, qoftë për fëmijë të 0-18 vjet ose për persona mbi 18 vjet, mirë po jo shërbime. Dhe këto sa janë të rëndësishme në fakt. Normalisht që janë të rëndësishme, por ofrohen shërbime për personat me aftësi të kufizuara, të themi, ose edhe për të moshuarit, ose nëse i marrim praktikat e shteteve të zhvilluara, siç e përmendet se edhe ligjet i kemi të shkruara duke i marrë model pikërisht ato shtete. Si që ndrojmë këtu tani neve me shërbime, edhe a është i kënaqshëm numri i të punësuarve, domethënë i punëtorëve social? Ne qëndrojmë, mendoj relativisht shumë keq, shumë dopt si shtet, për shkak se gjitha shërbimet të cilat janë të parapara për
personat me aftësi të kufizuar sot ofrohen vetëm nga organizatat jo qeveritare dhe nga shoqatat e ndryshme. Për shkak se shteti nuk ka përgatitur staf, nuk ka kuadër të mjaftueshëm të përgatitur që të ofrojë një shërbim për një person me aftësi të kufizuar, pa marrë parasysh cilës i përket dhe shërbimet të cilat ofrohen nga organizatat e specializuara dhe të licencuara për personat me aftësi të kufizuar janë shërbime që ofrohen të nivelit relativisht të mirë po ka sfida të mëdha, për shkak se nuk sigurohet buxheti mjaftueshëm për këto organizata që të vazhdojnë me punën e tyre. Sot shumica organizatave, mos i përmendim me emër një nga një se janë shumë, shumica organizatave zhvillojnë një aktivitet 3 muaj, 6 muaj në vit dhe aktiviteti i tyre përfundon posa të përfundon buxheti. Sepse nuk është darë një buxhet i mjaftueshëm që ta kenë një qëndrueshmëri afatgjate për ofrim të shërbimeve për personat me aftësi të kufizuar. Një personet me aftësi të kufizuar në Kosovë sot, kemi bërë shumë ulëmtime, jam në kontakt të rregullt me ta, shumicën e rasteve nuk ju nevojiten paret, aty ju nevojitet shërbime, ju nevojiten mjetet, ato mjetet të cilat ata i kanë në dispozicion në nevojë, ato mjete ju mungojnë. Dhe në mungesë këtyre mjeteve ata janë të pakënaqur. Sot ne kemi rastin kur në të gjithë Prishtinën nuk e kemi një qendër ditore për fëmijët me aftësi të kufizuar, ku nanat të cilat kanë fëmijë me aftësi të kufizuar mund ta dërgojnë fëmijën e tyre në mëngjes. Edhe fëmijat të qëndrojnë gjatë tërë ditës me profesionistët e fushës aty dhe nëna të lirohet që ta gjejë një vend pune, të punoj dikon, të ekzistoj, të bëhet pjesë e shoqërisë dhe mos mbetet 24/7 me fëmijën vet. Sepse ne e konsiderojmë që ai është obligim vetëm i nanës. Jo, shteti duhet të krijojë lehtësira që fëmijë të shkojnë prej orës 8 deri në 4 në qendrën ditore, të punojnë me profesionistë, socializohet me bashkëmoshatarët e tyre, të kryejnë aktivitete të ndryshme dhe prindit të lirohet që të punojë ose të kryejë edhe një shërbim cili do të qoftë ai, sepse shumë nana mbesin për kryejë edhe në shërbim administrativ ose një blerje të caktuar për shkak se është i varur ton kohën i lidhur me fëmijën e vet. Po, na thuani lutem se si mund të sigurohemi edhe të krijojmë kushte që personat me aftësi të kufizuara të mos jenë vetëm përfitues të shërbimeve, por të njëjtit të jenë edhe të angazhuar në vendimarrje. A ndodh diçka e tillë, zotëri Mujko? Ne kemi problem edhe me organizim të organizatave të shoqërisë civile të cilat merren me aftësinë e kufizuar, sepse sado që ne si profesionistë të fushës mundohemi të avokojmë për të drejtat, për ofrimin e shërbimeve, unë mendoj që duhet të ndihet edhe zëri i vetë personave me aftësi të kufizuar. Tani më kemi edhe zgjedhje lokale, kemi edhe zgjedhje nacionale në vazhdimsi dhe numri komuniteti i personave me aftësi të kufizuar është shumë i madh. Unë mendoj që në secilën asamble komunale, në secilën prej 38 komunave të Kosovës, edhe në kuvendin e Kosovës, komuniteti i aftësisë të kufizuar mund të ketë 4 deri 5 përfaqësues të saj, të cilët do ta ngritin zërin në forma të ndryshme. Mirë po, përgjegjësia prap nuk bie mbi ta, përgjegjësia bie mbi neve, të cilët ne jemi përgjegjës që të krijojmë kushte dhe të punojmë bashkë me ta për ta dhe të sigurojmë buxhet të mjaftueshëm, staf të mjaftueshëm profesionist, të cilët do t'i ofrojnë shërbime këtyre personave. Kjo nuk po ndodh dhe unë nuk di se kur do të ndodh për shkak të politikave të gabuara. Personalisht unë jam shumë i dedikuar në këtë fushë, në këtë pjesë dhe edhe në këto zgjedhje lokale për herë të parë do t'i çasem edhe unë kandidimit tim, aplikimit për asamble komunale me theks të veçantë në fushën e mbrojtjes sociale edhe në avancimin dhe përparimin e këtyre shërbimeve të munguara. Sepse këto janë shërbime të munguara. Ne në baza ditore kur qëndrojmë me këto nana, kur qëndrojmë me këta prind, kur qëndrojmë me këta familjar, na vije shumë keq që ata arrin që të dalin ndoshta një periudhë 3 muaj, 6 muaj në një aktivitet dhe jo të gjithë, por disa prej tyre dhe pjesa tjetër mbetet e izoluar në shtëpi. Dhe ne kemi nevojë që të integrojmë në punë. Ka shumë vende të punës të cilat sot mund të mbulohen vetëm nga personat me aftësi të kufizuar dhe pa kur far problemi ata do ta kryjnë punën për shkak të zhvillimit të teknologjisë, i cili është shumë i hapshëm, ata mund të arrijnë ta kryjnë punën e tyre dhe unë besoj shumë që ata do ta kryjnë me shumë më dedikim se sa që kryjnë persona të tjerë, sepse kur shkon në vend punës ai do të çndrojë
gjatë gjithë orarit të punës aty, nuk do të lëviz poshtë e lart, do të afroj shërbimin për qytetar dhe sot është lehtë edhe që të arrihet të lexohet, edhe të komunikohet me secilin person për shkak të zhvillimit të mjeteve mbështetur edhe në teknologjinë informative që ka rritë sot. Mirë po, nuk ka shumë interesim që të respektohet kjo rregull. Sado që e kem na përmes ligjit e kem të parapam që çdo 50 punëtor të jetë person me aftësi të kufizuar, ne kem shumë institucione, shumë kompani, shumë organizata të cilët më para pranojnë që ta pagujnë një pagë minimale, ashtu si ishte parashë ligji, sa të angazhojnë një person me aftësi të kufizuar në vend punës. Dhe kjo është një rrethon që duhet të ndryshohet, është një mentalitet që duhet të punohet në ndryshimin e kësaj çështje ndaj personave me aftësi të kufizuar. Krahasuar me mentalitetin zotri Mujku dhe punën që po bëjnë institucionet, si po përputhen këto, sepse tek ne tani fatmirësisht ka filluar që pak të ngritet edhe vedia në familje kur janë në pyetje personat me aftësi të kufizuara, por të themi kjo dyshe, sa mundet me bashkëpunu në mënyrë që në fund të fundit fëmiu të jetë fituese? Po, këtë interesi më i mirë i fëmijës do të jetë baza e punës sociale. Dhe ne shpesh kemi në gojë fjalën po dhe interesi më i mirë i fëmijës. Po cili është interesi më i mirë i fëmijës? Interesi më i mirë i fëmijës është integrimi në shoqëri, resocializimi në shoqëri. Edhe pse tani fatmirësisht është duke ndodhur ashtu, por jo kënaqshëm, Ka filluar, mirë po organizata të cilat zhvillojnë këto aktivitete janë në një krizë relativisht të thellë. Unë mendoj që këtu duhet të ndryshohet pak çështja, të përmes institucioneve publike të punohet me familje, sepse ende kemi persona me aftësi të kufizuar të cilët qëndrojnë brenda shtëpisë dhe nuk janë të integruar fare. Ka ende familje të cilat mendojnë që aftësia e kufizuar është diçka që duhet të jetë getoizuar brenda në rrjetit familjar dhe mos të sipërfaqet edhe mos të angazhohet në një aktivitet fëmia i tyre. Nuk është turp aftësia e kufizuar. Kjo është diçka që mund të ndodhë secilit person dhe ne duhet të punojmë në vazhdimsi që edhe me familjet të krijojmë rrethana, të krijojmë kushte, të sigurojmë transport. Është shumë e rëndësishme që si shtet, si institucion, sepse ne e dimë që një organizatë qeveritare nuk e ka kapacitetin të organizohet transporti për këta fëmijë që të mblidhen nga familja në mëngjes dhe të dërgohen në shoqatën apo në organizatën ku ka aktivitete gjithditore, të sigurohet ushqimi, të sigurohet një shujt për këta fëmijë gjatë qëndrimit në brenda organizatës, të zhvillohen gjitha aktivitetet dhe në fund të ditës ta fëmijët të kthehen prapë në familje. Kjo është shumë e rëndësishme që të bëhet dhe shteti këto e ka për obligim. Është sot teknologjia ka arrit, ka mjete të transportit të cilat shumë lehtë mund të qasen qoftë personat paraplegjik apo tetraplegjik apo të verbër, të gjithë këta persona mund të qasen shumë lehtë transportit, të mgrumbullohen për profesionistëve, këta fëmijë të zhvillohen kurrikula të veçanta, programe të veçanta në përputhje me aftësitë, sepse jo të gjithë personat e kanë aftësinë e kufizuar të njëjtë. Të njëjtë, po. Dhe atëherë duhet të zhvillohen edhe programe në përputhje me secilin person dhe të ngritet edhe vedia dhe kapacitetet profesionale për disa prej këtyre personave për cilët mund të angazhohen në vend punës. Ne duhet të bashkëpunojmë ngushtë edhe me zyret e punësimit, sepse edhe në zyret e punësimit ka shumë kërkesa për vend punës dhe ka kërkesa ku mund të kryen shumë punë edhe prej personave me aftësi të kufizuar. Dhe duhet të bëhet një ndërlidhje. Zyra e punësimit, qendra për punë sociale, organizatat e shoqërisë civile, organizatat qeveritare dhe familjet. Po. Dhe këtu mungon një sensibilizim. Sa po bëhet sensibilizim këtë rast? Shumë pak, sepse unë mendoj që një prej misioneve është edhe kë, që ne mund ta bëjmë një lloj sensibilizimi ku duhet të bëhet ndërlidhja. Sepse përgjegjësia ligjore ekziston, mirë po duhet të bëhet ndërlidhje edhe në praktikë, që të komunikohet përmes zyrës punësimit, qendrës për punë sociale, familjes, organizatave qeveritare dhe mediave. Mediat e luajnë një rol shumë të rëndësishëm. Informata e cila jepet brenda një dhome të ngushtë, qoftë në hotel, restoran apo në institucion, ku marrin pjesë 15 vet, 20 vet, 30 vet, është një numër i vogël. Mirë po mediat janë ato të cilat mund të arrijnë në secilën shtëpi.
Informata mund të arrijë në secilin shtëpi dhe ne e shohim që kemi shumë pak informata ose shumë pak fokus për qëndrim të njerëzve që të dëgjojnë se cilat janë mundësitë. Dhe posa jemi popull solidar dhe human. Posa të shfaqet një rast, pak më rënd, qoftë në rrjetet sociale, qoftë në media, menjëherë intervenojmë të gjithë që të ndihmojmë. Mirë po, kjo mungesa e sensibilizimit ka ndikuar që mos të kenë familjet, mos të kenë shoqëria, mos të ketë informacionin e duhur se çka mund t'i ofrojmë ose çka duhet t'i ofrojmë një personit me aftësi të kufizuara. Ne po shohim edhe stazat. Sot nuk kemi kushte në Prishtinë për ecjen e një nënës me fëmijë në karrocë. Nuk kemi kushte edhe për personat me aftësi të kufizuara që të dalin të vetëm për shkak se pjerrinat nuk janë me standardet e parapame. Pastaj trotuaret janë të zëna shumicën e kohës me vetura, ku fëmijët nuk mund të kalojnë, qoftë me karrocë, qoftë vetëm, po jo vetëm fëmijët, po edhe të rriturët nuk mund të kalojnë ose nuk mund të qaset një institucioni. Ne duhet fillimisht të sigurojmë infrastrukturën fizike në secilin institucion, në secilin objekt. Banesat të shumta të cilat sot ndërtohen në Kosovë, ne kemi pasur që kati përdes në shumicën e rasteve është lokale afariste. Dhe unë mendoj që kjo çështje duhet të ndrohet. Përdhesat duhet të sigurohen për personat dhe për familjet që kanë persona me aftësi të kufizuara për shkak të çështjes. Jo të varen prej liftit, jo të varen prej shkallëve, jo prej aty kemi persona të cilët jetojnë në katin e 6-7 dhe ndoshta 3-4 muaj nuk arrit të dalë prej banesës për shkak se nuk punon lifti dhe nuk ka kusht ta bartë. Ne duhet të sigurohemi që përdhesa të sigurohet për personat me aftësi të kufizuara dhe ta kenë çastin shumë të lehtë, edhe në ambient të hapur, edhe në kopsht, edhe në shërbime transportit, edhe në shërbime publike, e jo qysh bariera e parë të jetë menjëherë brenda banimit ku banon një person dhe një familje. Po pra të kemi, domethënë, barazi në të gjitha sferat e jetës. Të nderuar miq, diskutimi për dinjitetin social duhet të na sjellë në kujtesë pikërisht atë, siç e tha zotri Mujku në fillim të emisionit, se barazia është një privilegj e jo të merret domethënë si po ta ofroj këtë punë, domethënë për të qenë të barabartë, duhet të respektojmë pikërisht konventat dhe ligjet që vetëm sa domethënë i përmendi gjatë gjithë kohës zotri Mujku. Duke qenë se barazia është e drejtë themelore edhe duke shpresuar se këshillat dhe biseda jonë që zhvilluam deri më tani me zotrin Mujkun të ndërgjegjësoj shoqërinë tonë dhe të përmirësoj nivelin e politikave sociale. Unë ju falenderoj jashtëzakonisht për kohën edhe për gjitha këshillat e vlefshme që dhat, qoftë për dëgjuesit e emisionit për një botë më të mirë, por qoftë edhe për vartësit e institucioneve të cilët janë të ngarkuar për ndërtimin e politikave sociale në të mirë të shoqërisë. Faleminderit shumë për mundësinë dhe i gatshëm në çdo kohë që të debatojmë secilën temë e cila lidhet me fushën e mbrojtjes sociale, me avancimin e të drejtave të gjithë personave dhe në fund të ditës ta përmbushëm një të drejtë universale të garantuar për secilin person.